Të nderuar kuvendar, të nderuar kryetar Muja, të nderuar përfaqësues të klerit fetar nga policia e Kosovës, nga prokuroria, përfaqësues të mediave, më lejoni që në emrin të kuvendit të komunës të uroj 6 vjetorin e pavarësisë të gjithë qytetarëve të komunës tonë. Pa më bërko, ne së bashku me grupet parlamentare jemi të akurduar që ta mapë këtë seancë salim në përndirë të kësaj festet të madhe për gjithë qytetarët tonë. Unë do t'jeftoj radhës dhe i grupet parlamentare që të marrin fjallën, kështu që pa më bërko eftoj profesusin e Partisë Demokratike të merë fjallën. Përshëndetje për të gjithë. Në këtë ditë të shënuar të historisë më të re, të sakrificës më sublime të popullit tonë, shfrytëzoj që në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike t'i uroj festën. Besoj që festat e ardhshme do të na gjejnë edhe një hap më afër rezultateve të dëshirueshme, edhe një hap më afër fitoreve të reja, edhe kështu ta çojmë amanetin deri në fund, ta bëjmë Kosovën antarët të OKB-s, sepse prezrenin me punën e vetë, veç është pjesë e Evropës, po mbetën edhe punën tjera. Urime dhe suksese. Faleminderit. Faleminderit, zotë Shala. Ftoj përfaqësuesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. I nderuar kryesues i kuvendit, të nderuar kolegë asamblist, të nderuar pjesëmarrës të asamblesë solemne, mysafir shumë të çmuar, qytetarë të Prizrenit që po na ndiqni përmes medieve, zonja dhe zotri. Sot është dita kur ne po festojmë 6 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Për gjatë shekullit 20, Kosova kishte shprehur disa herë vrullshëm vullnetin e shumicës absolute të popullatës së saj për liri edhe pavarësi. Dhe atë që nga lufta çlirimtare të viteve 1912-1914, pastaj 1919-1924, konferenca e Bujanit 1944, demonstratat e viteve 1968-1981, 1989, referendumi i vitit 1991, si dhe lufta çlirimtare e vitit 1999. 17 shkurti i vitit 2008, shënon përmbledhje triumfuse të gjithë këtyre përpjekjeve shekullore të popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. E që kjo njëkohësisht ishte shpallje e cila u bën në përputhje të plot me kartën e OKB-s, të drejtën e kombeve për vetëvendosje, si dhe koordinuar me faktorin demokratik ndërkombëtar. Sot është dita kur me respekt të veçantë i kujtojmë të gjithë ata burra dhe gra të Kosovës, të cilët ranë dëshmor, ose të cilët në çfarëdo mënyre tjetër me veprimtarinë e tyre të devotshme kanë kontribuar në krijimin e themeleve të shtetit të ri të Kosovës. Falënderimi veçantë po ashtu shkon për përkrahjen e Kosovës që Kosova pati për arritjen e pavarësisë nga bota e gjerë demokratike e sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Sot, 6 vjetë më vonë, me gjithë se në Kosovën e panvarur ka përparime, ende mbetet edhe shumë punë për të bërë në drejtim të zhvillimit ekonomik, mirëqenjes sociale të qytetarve, forcimit shtetit ligjor dhe luftës kundër korupcionit. Pra edhe njëherë urime për vjetori 6 i pavarësisë Kosovës, priqim edhe shumë të tjerë me suksese shumë më të mëdha. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Mustafa. Ftoj përfaqësuesin e Bashkimit Demokratik ta merr fjalën. I nderuar kryesues, kryetar, të nderuar zyrtar Policisë Kosovës, FSK-s, prokurorisë, zyrtar bashkisë fetare, të nderuar përfaqësues të mediave, mosafir të tjerë, kam knatësinë e veçantë që në emër të Bashkimit Demokratik t'ju uroj
gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës dhe gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen 6 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Data 17 shkurt shënon kurorëzimin e përpjekjeve shekullore për liri të popullit Kosovës. Sot është dita kur kujtojmë me pietet gjithë ata burra dhe gra të Kosovës që në përbreza dhanë jetën e tyre për lirinë e vendit. Ata janë përfaqësuesit historik dhe të përjetshëm, shpirtëror e moral të breza pambarim. Përpjekjet shekullore të popullit tonë për liri e pavarësi u kurzuan me luftën e lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me këtë rast solemn, u shprehi mirënjohje dhe falendrim të madh botës demokratike dhe gjithë miqve tanë që ndihmuan Kosovën në proceset e vështira historike të çlirimit, të vendosjes së paqes dhe të ndërtimit të demokracisë. Gjatë këtyre 6 viteve të pavarësisë, Kosova ka bërë hapa transition për të ardhmen, por ka pasur edhe shumë ngjecje në shumë drejtime. Shkalla e lartë e papunësisë, korrupsioni dhe dukuritë të tjera, bashkë me bisedimet problematike me Serbinë, e bëjnë shumë sfiduese perspektivën evropiane të Kosovës. Paranesh është betejë e madhe për zhvillim ekonomik, për zhdukjen e varfërisë, për zhvillim demokratik dhe për sundim të plot të ligjit dhe rendit në shoqërinë tonë. Na takon neve që t'i përkushtojmë detyrës së madhe që na pret përpara, që ta bëjmë këtë vend më shumë se kurrë, një vend mundësish të barabarta dhe të plota për çdo qytetar. Prandaj, për ta përmbyllur fjalën, po i kthejmë edhe një herë nevojës për të bërë bashk në veprimet përbashkëta, pavarësisht bindjeve politike, fetare e nacionale, për të kërku dhe gjetur rrugë e mundësi për dalje nga kjo gjendje me shpresën se do të arrim atje ku duhet, që çdo qytetar i Kosovës të ndihet krenar me shtetin e tij. Faleminderit. Faleminderit zoti Ajdari, e ftoj përfaqësuesin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ta marr fjalën. Mirëdita të gjithëve, i nderuar kryesues, i nderuar kryetar i komunës, të nderuar përfaqësues të bashkive fetare, të policisë Kosovës, kushtisë Kosovës, të nderuar përfaqësues të prokurorisë, mysafirë të tjerë, të nderuar delegat. Në këtë përvjetor të gjashtë të pavarësisë së Kosovës, Kosova ka shënuar përparime në të gjitha fushat dhe për këtë gëzohemi të gjithë. Ashtu si që dëshprohemi kur shohemi shumë dukuri negative që po na ndodhin brenda shoqërisë sonë. Adheu i nderon të gjithë ata që punuan dhe luftuan për të, ashtu si që mallkon të tjerët që punuan dhe punojnë në dëm të tij. Poeti ynë i madh kombëtar Gjergj Fishta në një çast të dëshprimi thotë: prej natë djallit e të shqiptarëve, Zoti ka me mbajt Shqipërinë me këmbë, me nderë e me lumni. Prandaj, në emër të strukturave të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe kanë prezent, u uroj të gjithë qytetarëve ditën e pavarësisë me shpresë se në të ardhmen do të punojmë më shumë për vendin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Kastrati. Në radhë kemi përfaqësuesin e vetëvendosjes. Andet, nuk është që kemi përgatitur ndonjë fjalim, veç që shfrytëzojmë rastin që këtë ditë të përkujtojmë edhe vetvetes, edhe ndërgjegjes tonë për domosdoshmërinë e punës së institucion, si kolektivitet, si shoqëri, që të punojmë mbi bazën e ligjit, punojmë për interesin dhe vullnetin e qytetarëve dhe ta përfaqësojmë atë sa më dënsisht për një të mirë më të përgjithshme se sa që është bërë deri më tani. Faleminderit. Faleminderit zoti Abroshi. Ftoj përfaqësuesin e koalicionit KDTP Vakat që ta merr fjalën. Saygıdeğer Meclis Başkanı, saygıdeğer Belediye Başkanı, saygıdeğer misafirlerimiz, dini görevlilerimiz, saygıdeğer meclis arkadaşlarımız, basın mensupları. Bildiğiniz üzere bugün Kosova Cumhuriyeti 6. yıl dönümünü kutluyor. Bu genç bir ülkede, genç topluluğun yaşadığı bir ülkede gerçekten gurur verici bir olay. Ve bugün baktığımızda da bizler de gençler de bu yerlerde yer alıyoruz.
Evet, önemli bir noktadayız. Devletimiz ilerliyor. İlerleyince de tabii ki adım adım hepimiz ilerleyeceğiz. Amacımız nedir? Amacımız hepimizin tek tek Kosova'nın gelişmesidir. Kosova'nın kalkınmasıdır. Ve geleceğe önemli adımlarla beraber geleceğimize, gençlerimize önemli adımlar bırakmaktır. Bizler de Kosova Demokratik Türk Partisi olarak, Vakat Koalisyonu olarak da bu yıl dönümünde gerçekten şunu da ifade etmek istiyorum. Bu vatan içinde şehit olmuş arkadaşlarımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Onlardan minnetle anacağız. Ben bugünün anısına Kosova Cumhuriyeti'nin 6. yıl dönümü dolayısıyla gururlu bir şekilde kendimizi ifade ettiğimizden dolayı teşekkür ediyorum. Ve herkese hayırlı çalışmalar diliyorum. Sağ olun. Faleminderit zotri Bush, ftoj përfaqësuesin e koalicionit NDS këtë apo ta merr fjalën. Poštovani gospodine gradonačelniče, poštovani predsedavajući, poštovani zameniče predsedavajućeg, poštovani gosti, poštovane moje kolege odbornici. U ime parlamentarne grupe NDS KTAP svima vama, svima građanima Prizrena i svim građanima Republike Kosova čestitam šestogodišnjicu nezavisnosti. Hvala. Faleminderit zoti Karadulham. Mlejoni që të ftoj për një fjalë rasti kryetarin e komunës profesor doktor Ramadan Mujën. Të nderuar zotër kryesues, të nderuar kuvendar, të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar përfaqësues të organizatës së veteranëve të luftës, Sursiri Qirimtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të shoqatës së invalidëve të luftës, Sursiri Qirimtare të Kosovës, i nderuar përfaqësues i prokurorisë, përfaqësues të policisë së Kosovës, përfaqësues të forcës së sigurisë së Kosovës, përfaqësues të KFOR-it, përfaqësues të subjekteve politike, përfaqësues të bashkësive fetare, përfaqësues të EULEX-it, të organizatave joqeveritare, të mjeteve të informimit, të gjithë ju të pranishëm, zonja dhe zotrin. Duke ju përshëndetur, kam kënaqësin që ju them se sot po mbyllen 6 vjet nga dita e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, vite të plot sukseseve brenda Republikës së Kosovës dhe jashtë të saj në fusha të ndryshme. Si sot e 6 vjet më parë, me 17 shkurt 2008, pikrisht në orën 15:39 minuta, nga kryeministri i atëhershëm dhe i tanishëm i Republikës së Kosovës, zotëria Hashim Thaçi, në kuvendin e Kosovës, u kumtua lajmi më i gëzueshëm për të gjithë ne qytetarët e Republikës së Kosovës, se Kosova me sot është shteti pavarur, sovran dhe demokratik. Të nderuar të pranishëm, sot në mbarë Kosovën dhe gjithandej ku ka shqiptar, në rruzullin tokësor, kremtohet 6 vjetori i pavarësisë së Kosovës, dita është më e lumtur për të gjithë ne që jetojmë në Kosovë edhe më gjerë. Për këtë ditë të madhe, populli ynë bëri sakrifica të mëdha. Ende është i njohëm gjaku i dëshmorëve të kombit që lagu çdo pllëmb të tokës tonë. Për këtë arsye kemi të drejtë që sot, në këtë ditë të madhe dhe të bekuar të kremtojmë 6 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, sepse kjo ditë është ditë e tolerancës, ditë e stabilitetit dhe ditë e unitetit tonë politik e qytetar. Të nderuara zonja, të nderuar zotrinjë, pavarësia e Kosovës u arrit në sajë të luftës lavdishme të Ushtrisë Qendrore të Kosovës dhe për krahjes së shteteve mike të Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimit Evropian me NATO-n. Pavarësia e Kosovës, të cilën e garantojnë Shtetet e Bashkuarat Amerikës,
është bërë fakt ndërkombëtar, ndërsa Shtetet e Bashkuara angazhohen edhe më tutje në forcimin e pozicionit ndërkombëtar të Kosovës dhe në marrjen e njohjes së plot dhe për këtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës u jemi mirënjohës për jetë. Kosovën e kanë njohur tani 106 shtete. Ajo, deri më tash, është antarësuar në shumë mekanizma ndërkombëtar dhe do të vazhdoj të antarësohet edhe në të tjerë. Zonja dhe zotrin, uroj që kjo ditë e madhe, pavarësia e Kosovës, të jetë ditë e sukseseve brenda dhe jashtë, e tolerancës e stabilitetit dhe vlerave të larta demokratike. Ne me punën tonë, me përkushtim, duhet të ndihmojmë shteteve tjera që të heqin dorë nga dilemat e tyre dhe edhe ato të njohin pavarësinë e Kosovës. Unë mendoj se me punën tonë të dritanishme i kemi treguar secilit se kemi merituar pavarësinë dhe njohjet. Në fund më lejoni të nderuar të pranishëm që të gjithëve tua uroj 6-vjetorin e pavarësisë. Ju e këtu të pranishëm, zonja dhe zotrinë, qytetarëve të komunës Prizrenit, qytetarëve të Republikës Kosovës dhe gjithë shqiptarëve në Ruzullin Toksor. Ju falënderoj. Faleminderit kryetar Muja. Më lejoni që për fund t'i ftoj t'i bashkohen një agendës së komunës, programit të sene ka përgatit komuna dhe i cili ka fillu që nga dje, dhe do të vazhdoj dhe sot tërë ditën dhe nesër, dhe gjithashtu për fund më lejoni që të përshëndes veçanërisht me pjesëtarët e forcës sigurisë të cilët po marrin pjesë në këtë seancë të lemne. Duke ju uruar këtë ditë të madhe, ju ftoj që së bashku të festojmë dinjitetshëm me gjithë qytetarët e komunës tonë dhe me gjithë familjet tona. Urime dhe suksese.